Në mbledhjen e trupit koordinues për menaxhimin e situatës me rreshtjet në komunën e Tetovës realizuar sot, u diskutua situata aktuale dhe u sollën këto përfundime. Gjatë natës së mbrëmshme nuk ishin të rreshura dhe situata paraqitet si stabile në të gjitha pikat kritike në qytet dhe malësi. Rruga Shqipkovic-Brodec është pastruar dhe është plotësisht e kalueshme për automjetet dhe banorët. Ekipet punuese të komunës së Tetovës, Drejtorisë për Mbrojtje dhe Shpëtim si dhe Armatës së Republikës së Maqedonisë janë duke punuar për pastrimin e rrugëve nga prurit brenda fshatit Shqipkovic në rrugën Shqipkovic-Brodec, si dhe në lokalitetin e quajtur Përo i Madh. Në rreqicë të madhe vazhdon pastrimi i shtratit të lumit për qëllime preventive, që sot ekipet punuese do të dalin në teren dhe do të riparojnë ujin i cili porrjet përgjatë oborrit të shkollës fillore Recep Voka në Shipkovic, përmes vendosjes së tubacionit adekuat. Në vendim të shtabit republikan për menaxhim me kriza, obligojnë Armata e Republikës së Maqedonisë dhe Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim të bëjnë thyrjen e shkëmbive të mëdhej në rrugën Shipkovic-Brodec. Informojnë persona që si pasojë rreshtjeve kanë mësuar dëme në tokat bujqësore, të njëjtat i paraqesin në zyrat e njësisë rajonale të Ministrisë së Bujqësisë në Tetovë, të cilat gjenden në objektin e komunës së Tetovës, kati përdes, zyrat. Si pas të dhënave nga qendra për shëndet publik, cilësia e ujit në qytetin e Tetovës dhe fshatit Gajre, është e rregull dhe i njëjti mund të përdoret për pije. Gjatë ditës së sotme, pritet edhe raporti mbi cilësinë e ujit në fshatin Shipkovic, dhe për këtë do të njoftohemi në orët në vijim, njoftojnë nga komunet e Tetovës.